Drejtoresha e Shërbimit Social Shkodër, Valbona Tula, bën të ditur se kalimin nga skema e vjetër në skemën e re të ndihmës ekonomike nuk do të shoqërohet me probleme. Ajo thekson se askush nga familjet përfituese nuk do të rrezikojë të skualifikohet vetëm për shkak të implementimit të skemës së pikëzimit. Kalimi nga njëra skemë në skemën tjetër nuk do të ketë pasoja, sepse në vërtet do të fillojmë të eksperimentojmë pjesën e skemës së re, por nga ana tjetër do të jepet me skemën e vjetër, që do thotë asnjë familje nuk do të qëndrojë jashtë skeme, por gjatë kohës që ne do të fillojmë implementimin e skemës së re, për të parë efikasitetin, për të parë se ku mund të çaloj puna në mënyrë që ta rregullojmë. Në momentin që në vërtet kemi parë suksesin vërtet që arritëm ta implementojmë, në atë moment shkëputet skema e vjetër dhe futemi me skemën e re. Me implementimin e skemës së pikëzimit tashmë gjithë pesha i kalon drejtorisë rajonale të shërbimit social. Faza e parë do jetë legjislacioni dhe faza e dytë do jetë vetëm thjesht mënyra e aplikimit të qytetarit, ku e gjithë pesha tashmë nuk do jetë administratori shoqëror, por do jetë drejtoria rajonale. Verifikimi në të gjithë aty hapësirë që ne duhet të bëjmë verifikimet. Sistemi pikëzimit, komplet shumatorja dhe çdo lloj të dhënave tjetër që ne na duhet i përket drejtorisë rajonale. Skema e rendimës ekonomike do të implementohet në fillim të muajit tetor, ndërkohë për drejtoreshën Tula problem mbetet emërimi përfundimtar i personelit të këtij sektori nga të pesta bashkitë qarku të Shkodrës.